Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi edhe këtë premte në dhoma e rrëfimit. Fillimisht, dua t'ju uroj një vit sa më të suksesshëm, të shëndetshëm dhe uroj që të keni sa më shumë dashni për njëri tjetrin. Sonte të ftuar kam një deputete të Kuvendit të Kosovës, e cila 31 vite karrierë ja kushtoi politikës. Ajo është Besa Gaxheri nga Lidha Demokratike e Kosovës. Përpos sfidat të cilat e presin LDK-n, Besa do t'na flas edhe për jetën e saj personale. Për më shumë, ta ndjekim intervistën. Zonja Gaxheri, mirë se erdhe në dhoma e rrëfimit. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Fillimisht, apo na tregon se çfarë bënte Besa Gaxheri para se të merrej me politikë? Realisht, Besa Gaxheri, apo Besa Zeka i që nga fëmi, nuk ka mendu kur më marrë me politikë. Nëse me ndoni më këthy mbrapa. Por, natyrisht, si fëmi, ose se cili prej nesh, i cili nuk e zgjidh familjen e vetë, por vjen në një familje të caktuar, unë, natyrisht, si pjesë e familje sime, jam rritë në rrëfimet të cilat populli joni ka përjetu me shekuj, edhe natyrisht, unë jam një gjeneratë, vitet 64, pikrisht po na dy vit dikun ose dy vite mbrapa kemi pas televizion, sepse në atë kohë s'kemi pas as televizione. Dhe natyrisht që jemi rrit me prallat e gjyshërve, edhe jemi rrit me bisedat e të mbëngve, duke i diskutu qeshtet e kombit tonë, që natyrisht ishin shumë të randa. Dhe në kuadët kësajti brymosësh, ose desht e pa desht orientohesh e një ka apo një cak duke i thënë vetës edhe unë mund të bëj këta apo atë, me dije pa dhe dije, dhe pasaj gradualisht është e vetën se ti jeni një rrugë, cilën quhet politikë e që se kemi nduar kur. Po sa ka qenë i vështirë shkollimi në atë kohë? I vështirë ka qenë, në atë kohë ka qenë gjithçka e vështirë. Në atë kohë ka qenë varfëria shumë e madhe, shtypja normal, okupatori të quaj që e kishim në Serbinë, edhe nga mentaliteti që e kemi pas, ma herë të të pranojmë, së mos për vajzën. Dhe në kuadrët kësaj, nëse duhet flasë personalisht për vete, unë jam rritë në menanen, jemi 5, kemi qenë dhe jemi 5 motra dhe 2 vlëzër, babaj ka punu në atë kohë jashtë, me thonë Gjermani, dhe ka qenë edhe njëherë ma vështirë, sepse është dashë ndështë atë qysh herët edhe fëminin me shëndru ose mu pjek ma herët se duhet, sepse kërkesat kanë qenë të tila, të që nona ime, përveç se ka qenë kërkuse shumë, tash mund të arsytoj ma shumë sa atëherë, ajo duke në rritë neve pa bashkën, pa babajin, pra babaj jashtë, ka pas një kontrol të madhe mbi ne, ka pas regullat të forta, strikte, që në atë moshë nuk kanë qenë heshtë pëlqyshme, edhe kanë qenë shumë të vështira, por natyrisht jemi rritë në atë formë, se cila prej nesh apo se cili ka ditë detyrën e vetë, kohën kur ka më shkuar në shkollë dhe kur ka më kthy, dhe gjithë agjendën ditore kemi pas të planifikuar nga ajo. Vërtet atëherë nuk ka qenë lehtë, sidomos si fëmi, por sot kur reflektoj, e shoh se na ka ndihmu ajo mënyrë e disiplinës, dhe ne qysh herët që të gjithë fëmijët pra shtatë, jemi orientu që të gjithë, kemi qenë dhënës të shkëlqyshëm të gjithë, edhe kemi sukseset se cilit vetat. Pra ndaj, mendoj se qysh tash për shfrydzoj për herë të parë emisionin tuaj, edhe me falenderu në onë dhe me i thonë tift fali që ke qenë e ashtë për me ne. Ju kur keni qenë e re dhe keni kënduar, a keni mendu me u bo këngëtare ndër një herë apo jo? Po, si fëmi ti provon të gjitha, po natyrisht në dhe si fëmi, pra në kuadrë të familje simi prej 7 fëmive, normal që e kom bo diferenze në shumë gjëra, kom pas prirë për të këndu, për të valzu, për të emitu, edhe këto gjëra vi natyrshem, jo që ti i zbulon, por nuk është që unë asë ashtu kom mendu ndër njëherë mu bo këngëtare, pëse e kom dashë shumë edhe dua këngën, sepse pra po them në rrethin ku jemi rritë dhe në moshën time në atë kohë si vajzë, nuk ka qenë edhe aq leti me marë guximin më bo këngëtare,
sërse vërtet ka, është kërku nga ne me qenë me marë profesion serios, me qenë shkëllqyshme, si kur ti kësha pas këto mendë sot që i kam, po do isha bërë këngëtare, më mirë, më ndoj une, shumë më letë dhe shumë më mirë. Por, kom shpër zyrasin, pra që nga shkolla filore, me marë pjesë në programet e shkolles, po me këndu, me recitu, me vazu, gjitha këto dhe ato jo në momente cilat mbesin, do shtam, dër moment më të mira në jetën time. Pasi keni qenë angazhuar me politikë, sa keni pas kohë përkushtu familjes tuaj? Shiko, kjo pyetje mu ka bërë shumë shpesh në jetën time, edhe gjithmonë jam mundu mos me egzageru, sepse nga provoja e secilit prej nesh, por në veçanti neve gjeneratës si me matreja dhe matvjetra, kemi pas një jetë ndryshe, jo normale, qoftë gjatë shkollimit, qoftë pastaj pak gjatë apartheidit, qoftë gjatë lufte, pastaj pas lufte. Dhe më thonë, karriera jonë ka qenë shumë sfiduse, ka qenë jo vetëm se koha ka mungu për familjen, po ka qenë vërtet çdo ditë nështë vetë sakrificë. Dhe më thonë, ne të gjithë kemi qenë përgatitur se sot jemi, mund dhe mos jemi nesër. Saj përket familjes, në qoftë se vërtet familja ose nuk jene në mesin një familje cila nuk kupton, jo vetëm nuk kupton, por nuk ndihmon, nuk mbështet, është e pamundshme. Po e them, në kushte çfarë ne kemi bërë politikën edhe aktivitetin politik edhe kontributin. Ndërsa sot ndoshta është pak më ndryshe, jo, ndoshta por është më ndryshe, megjithatë vështirë është, sepse profesioni i politikanes është një profesion tet sfidues. Pra po e lidhi pak edhe me vetë specifikën e shtetit ton, edhe me vetë mentalitetin ton, anipse politika për gruan në tërë botën është profesion sfidues, sepse ne e dim të gjithë se këtë botë e dominojnë gjinia e kundërt dhe ne, sidomos në politikë, ata janë aty ma të fortë, po të në kështu, edhe më të fortë se më të fuqishëm nuk besoj që janë, por dominojnë, duhet të apranojmë dhe prandaj nuk është letë. Është shumë vështirë, por asgjë nuk është e pamundshme. Gjithçka që e don, beson, mund të arrish. Në periudhën e viteve të 98, domethënë gjatë luftës, jeni detyruar të ndaheni nga djemtë juaj. A mund të na përshkruash pak këtë moment dhe si ka ndodhur ngjarja, pse jeni detyruar me i largu djemtë prej Kosovës? Këtë ngjarje më kujtohet një emision diku nuk e di në cilin e kam shpalos njëherë. Dhe t'jam e sinqertë se asë në familje nuk e shpalosim, nuk e rikujtojmë, sepse janë momente cilat, ndoshta, ndër shumë fatkeqësisht momente dhe vështira në jetën qysh e thash dhe në prej fëminise deri sot, ai moment ka qenë shumë i vështirë, aq i vështirë sa ti dëshiron ta futesh në një arkiv dikund edhe ta mbyllësh aty dhe të thuash shpesh vetes se nuk ka qenë e vërtet. Pse po e them këtë? Jo se nuk janë sfidu nona tjera dhe më keq. Por se cila non e ka ndjeshmërin e vet në mënyrën e vet për fëmijët e vet, edhe natyrisht ndarja me fëmijët në kohën në vitin 98 për të vazhdu luftën, ishte krejtësisht e vetëdijshme se nuk do të shihemi kur më. Prandaj mendoj unë se çdo nën kur e analizon këtë e din çfarë dhimbje është, edhe sa vështirë është. Fëmijët ishin diku në moshës 10 dhe 11 vjeç. Edhe ata pak a shumë e dinin edhe pse s'donin me pranu. Faktikisht Ardiani ma pa thën kur ne dashte mundo tha e pasha ishte shqetësuar shumë edhe më tha se ne, mami tha ne nuk do të shifemi, edhe aty mandej nuk mundem me spjegu, sepse nuk kisha qaq fuqi për ta mashtru. Edhe pse u mundoha mi thonë joni prap do të takohemi këtu, sepse nga Shqipëria bënim ndarjen në atë ko. U përshëndetem aty edhe po, këthimi pasaj për të ardhë në Kosovë, ishte tepër i vështirë, edhe për të kthyrë, por edhe nga dhimbja shumë e madhe, sepse ditë e para, sidomos kur jam nda me fëmijët, ka qenë shumë dhimbje, shumë vështirë me punu.
shumë vështirë më zgjun mëngjes, se çdo ditë ishte rreziku permanent, ishim në luftë. Edhe çdo ditë, çdo aksion, çdo punë që e bënim, i thoje vetit, këtu është fundi yt, dhe ti me fëmijët e tu faktikisht, sepse ne nonat jemi, sidomos në ato momente ashtu vështira, jemi shumë të gatshme se sakrifikohemi për fëmijët, por prap kur e mendon se fëmijët në atë moshë ndesin pa nonë dhe ose edhe pa babo, nuk ishte lehtë. Kaloi një kohë dhe pastaj unë e mora veten. Ishte Kosova kishte nevojë për gjithçka. Fatkeqësisht shumë fëmijë të moshës tyre me 3 me të pjekur nuk e kishin atë mundësi që dalin jashtë dhe kishin mbetur në Kosovë. Dhe çdo ditë me gjithë përkushtimin dhe i thoja vetit sa mirë është qyrë që s'po ku ata nuk i kam këtu dhe jam shumë më e lirë për të punu, për të ndihmu këtyre fëmijëve. Ndarja pra ishte për të kthy në Kosovë dhe për të dhënë kontributin ose për të dhënë ato çfarë dhe u kërkonte nga ne, për ato që e kishim obligim për të bërë për vendin. Dhe falenderoj shumë Zotin në ratë të parë, që ne kemi shpëtuar dhe natyrisht ju, ju çka keni bërë gjatë asaj kohe, gjatë asaj kohe, unë me gjithë bashkëshortin kemi qenë antar të shtabit të emergjencës në qytetin e Pejës dhe kemi bërë gjithçka. Duke filluar nga strehimi të zhvendosurve, nga furnizimi me ushqime veshmbathje të tyre, me lehonat cilët kanë ardhur dhe janë shpërngul në regionin tonë, nga furnizimi i vendeve ku luftohej me barna, nga tërhekja e ushtarëve të plagosur e futja në qytet, deri sa ne kemi arrit me ble rëntgenin fushor, e kemi ble në Rozhoj dhe e kemi fut në zonat e luftes, atëre kemi pas pak me letë, sepse plagosurit nuk mund të trajtojshin në për vend luftime, pa e ditë se si është gjendja e tyre dhe ne detyroheshim t'i marim, t'i futim qytet, t'i fusim në rëngen dhe pastaj të vazhdojmë shërimin e tyre. Dhe me thonë, të gjitha këto gjëra, pra dhe, përveç asaj që unë armen nuk e kom e marë për t'luftu, këto, por normal që në veturën time ka qenë gjithmonë një bombë, në qofë se dhe na zënë ushtria apo policia serbe, qoftë me ndonjë ushtar të plagosur, qoftë ne vetë me gjëra që ne, ata e dinin për shembull barna ose ndonjëherë edhe vetë edhe armatim duke dërgu në vendet caktuara, atëherë natyrisht duhet të përdora ja bomba mirë se sa të na zënin të gjallë. Këto janë disa nga gjërat që ne kemi bërë çdo ditë dhe çdo natë, dhe kanë qenë momente të vështira, po kanë qenë edhe momente të lumtura kur ti ke arrit të ndihmosh qoftë të plagosur, qoftë të uritur, qoftë të pastrehuar, qoftë pa rroba, dhe me thonë të gjitha ta që kanë përjetu luftën e dinë se në atë ku ka pas nevojë për gjithçka. Për pas këtyre, cila është ngjarja më interesante që ju ka ndodhur në jetë, që ju e mbani mendë? Ja, kështu nuk mundem se një ngjarje me veçu nuk ka ndodhur shumë. Po, sepse shiko, për ndoshta 3 etapa ose 30 vjet ka pas aq shumë dinamik të ngjarjeve. Ndoshta ka pas aq shumë momente historike sa ti nuk mund ta veçosh një. Sepse ndodh një dhe thua, dhe nesër ndodh tjetra. Por a ka shumë, ka shumë. Ka shumë momente të vështira, por gjithmonë kur fund kur zdohet me sukses, përjashtim të atyre njerëzve cilët nuk janë morën këtë botë, tjera gjitha kompenzohen edhe gjitha mund t'i kthesh në momentet mira. Nërsa vetëm ata që vërtet kanë rënë edhe nuk janë morën me ne, me gjitha të respekt dhe ndërimi për ta është gjithmonë në maksimum. Të që sa i përket kohës e para luftës, natyrisht që kam shumë momente, vetë kur kemi fillu me themelu vetë partinë time, Lidhën Demokratikë Kosovës, kanë qenë momente të papërshkrueshme. Pastaj, më vonë, kur filloj apartheidi, kanë qenë momente të jetë sfiduse, që kur ti arritë që me kry një kushtimisht një detyrë, një punë dhe me u këthy gjallë në shtëpi, ishte moment i vështirë i këthyrë në gzim, e që ka shumë të tila. Pastaj vetë lufta, është një etapë ose një historinë e vete. Pastaj pas lufta, kur ne
mendu, un faktikisht pa ta mendu që pas lufte do të un për veten time do ta mbyll me kaq sepse natyrisht ishte një dhuratë nga Zoti që mu mbashkoi prap me fëmit edhe ne shpëtuam edhe un mendova se tashmë detyrimisht duhet kthehem sepse fëmijë ju ka mungu shumë. Do t'i përkushtohen familjes, familjes dhe natyrisht që ishte djeg gjithçka që ishte gjallë nga krejt që kishim punu para lufte dhe duhet përkushtohen punonim dhe ngritemi prap në kam. Kështu pa ta mendu, kështu nuk doli sepse natyrisht bashkëveprimtarët e mi pas lufte fillun prap me më bashku dhe me ata më thirën vazhdimisht dhe pikrisht vetë familja ishte ajo e cila më shtyri më tha ajo ti duhesh me bashkë. Bile, bile, dhe këmë thonë edhe dikun tjetër duke kundrështune, e ata duke insistu, i thira një farë mbledhjet familjes edhe nërën e babën edhe këta. Edhe ju thash, okej, ju po kërkoni që unë më marë me politikë, por këta është ndryshë situata. Edhe për me më marën me këtë profesion, ju duni gjithë mu angazhu, e kisha problem ma shumë të fmi, sepse ata kishtë fillu me qenë adoleshent, situata ishte shumë e vështirë, ishim në kushte jo të mira, sepse jetonim tash në garajën e veturës, vetëm ajo kishtë shpëtuar. Edhe filluam ja undo detyrat, nëse ju e bëni këte, nëse ju e bëni këte. Vazhdoj me. Unë do vazhdoj dhe ndër të tjera dhe nona, se nona dhe baba ishin me muna të ku pas lufte, sepse dhe aty ju kishtë djegu shtëpia. Edhe ajo më tha, jo, masi unë jam këtu, unë do të merem pak a shumë me fëmijët dhe këta po të premtojnë se kanë me mësu dhe kanë me musjel mirë. E kështu edhe unë pasaj vendosa vërtet me vazhdu me politikë. E pasaj vazhdimi ose mandati i parë në Kuvendin e Republikës Kosovës ka qenë diçka prapë që ndoshta është vështirë ta shpjegosh me fjalë. Mbaj mend kur unë kom hyrë në atë sallë, në atë ku ka qenë ndryshe sala, tash është renovu, por e kom di një barë shumë të ronë bisupet e mija, duke e ditë që është një përgjegjësi shumë e madhe, dhe duke pas një frikë sa do t'jom unë e denjë me kry një detyrë të tillë për vendin tim. Dhe të më thomë shumë sinqerisht, duke unis nga kjo, kom fillu mu marë shumë seriosisht me punën e deputetes, edhe sot pa modesti po e them, që unë kom qenë, e kom dhonë maksimumin, jo mundu me dhonë maksimumin, jo mundu më smi shem kur parimet e mija që kontribuojnë për vendin, dhe natyrisht që jom deri sot deputete, ose jom sot në legislaturën e shtatë, unë jam deputetja vetme që kom 6 mandante në Kuvendin e Republikës Kosovës. Dhe me këtë rast unë i falenderoj votues të mi cilët kanë ditë me vlerësu punën dhe më kanë vlerësu sa herë unë kom dalë para tyre, ata më kanë besu votën e tyre. Kështu pra unë mbaj mend pastaj, po më kujtohet tash, është shumë e rëndësishme me theksu kur ne kemi konstitu buxhetin e parë të Republikës Kosovës. Ka qenë viti 2002 ose 2001 tash, nuk jam krejtë sakt, por nuk e harroj kur atë moment kur ne jemi ulë si Komision i Buxhetit dhe kemi fillu buxhetin e Republikës Kosovës me 200 milion. Edhe çfarë sfide, çfarë edhe kur vendi jonë kishte nevojë për gjithçka, kur ma shumë se gjysma e popullatës ishte pa kur mbi kokë. Edhe me gjitha ato probleme që i kishte, ne fillonim themelet e shtetit dhe po flasim për një asi për buxhetin me të cilin kishim 200 milion edhe ato ishin marka në atë ku, se ishte me njëherë pas lufte. Me këto fillu me ndërtu shtetin, faktikisht. E sfidat e tjera kështu me radhë, pra janë të shumëta. Zonja Gaxhiri, a jeni lotu marë me politike dhe keni thonë ndër njëherë po heqë dorë dhe s'po merë më? Nuk kam thënë asë njëherë që po heqë dorë, por a kam qenë gjatë rukëtimit tim e dëshpruar shumë shpesh. E lodhur, po shumë shpesh. Por nga natyra ime që jam shumë rezistente dhe që jam shumë dinamike, nuk është që këmë thonë nuk e vlenë më marë, sepse... E qka po ju mbojnë ka zgjatë? Gjatë mbojnë qytetarët besimi i tyre, por vullnetit mbanë, sepse ti e vedishme, mosha ime cila ka përjetu kohën e komunizmit Jugoslavë, që është ne jemi rritë e jemi duku e shkollu, kohën e apartheidit para luftës, luftën dhe pas luftën.
ty të pjek politikisht, të jep shpresë e vullnet, ku kemi qenë dhe ku kemi mri, për kundër që njëna duket se jemi shumë keq, ose për kundër që njëna duket jo se është bërë asgjë. Me gjitha të kur reflekton pas disa viteve dhe e shohim se ku kemi arrit, merë shpresë, merë vullnet, po kemi arrit shumë, nga ku kemi fillu, një kemi arrit shumë, dhe pasaj ti merë vullnet se ku, dhe ku mund të arrim. Edhe kur ti punon për shtëpin tonë dhe për shtetin tonë, për popullin tonë, është diçka e shejt, është diçka e mirë, edhe pastaj edhe sfidat të i kalohen. Prandaj, jam tip që vërtet nuk jam dorëzu asnjëherë dhe nuk dorëzohem, edhe natyrisht kam shumë arsye me pas shpresë, sepse Kosova duhet të ketë vërtet qytetarë, tek një vend duhet të kenë të gjithë shpresë, të gjithë edhe vullnet. Ne nuk guxojmë asnjëherë të bim në dëshpërim. I mund vjen mirë kur sidomos të rritë në përgjithësi qytetarët janë ma kërkus, nuk knaqen me rezultatet, është shumë mirë, sepse ne po pretendojmë dhe duhet të arrijmë edhe më mirë, por asnjëherë nuk guxojmë të shprohemi. Dhe asnjëherë nuk guxojmë të themi se nuk është mirë kjo kur nuk e analizojmë vetë vetën, sa kemi dhenë, sa kemi punu, sa kemi bërë, sa po bëjmë ne për me qenë ma mirë, të gjithë. A ju ka ndryshu politika juve si personalitet? A të ka bo ma tash për? Kjo është një pytje interesante që une ka pas shumë vite që nuk e kom kuptu. Por, ndërko, njerës cilë më kanë njoftë vetëm nga ekrani, kanë pas që une në vërtet një person shumë i ashpër, që ashtu më kanë përshkru ose akceptu, dhe ndërkohë nëse ju ka dhonë mundësia me bona bisede, muhabet kështu të lirë, ata e kanë parë se unë s'jom fare si ajo që jom debate apo në tjetër person. Po, tjetër person. Dhe kanë njësë disa persona më thonë këte. E pasaj kom fillu me shiqu vërtet është kështu. Po e kom pa edhe vetë se nëse i shiqon vetëm vendin e punës, po mund të thush se jam ndryshe. Pra sy se një person i njajt në familje ose me shoke, me meqë, nuk jam. Për ku në drazi, unë e thashë dhe më herët, nuk kom e ndu kur që do të merë me politikë, kom qenë një person cila ka dasht shumë shoqnin, familjen, kongën, muziken përgjësi, e politika natyrisht është një profesion krejt tjetër ose lartë këtyre gjërave. E ashtë më shumë që ne gratë për të marrë me këtë profesion, duhet vërtet t'i bindim që të gjithë se ne jemi serioze në punë. E ndonjëherë, pa vedije, ne mund t'a kalojmë atë kufirin, që nuk kem nevojë të bëhemi shumë të ashpra, por pa vedije ajo ndodhë. Shumë sinqerisht, ndoshta pikrisht ndonjëherë bashkë nga kolegë tu, ka nevojë të thuash edhe unë jam këtu. Sepse shpesh ata pa vedije dhe ata mund na dyqysht na shofin e mos na shofin, na shkalojnë. E që këtë kjo qështje është përmirësuar gradualisht, por nuk ka qenë letë. Ka qenë shumë vështirë ti bindesh se unë tavolinin me ju nuk jam pse jam grua, po pse vërtet jam e barabartë, edhe në kontribut, edhe në profesion, edhe në gjithçka. E po, ka raste që, ose ka njerëz që kanë mendojnë se Besa është vetëm ajo e debateve, vetëm ajo e diskutimeve në kuvend, që aty natyrisht edhe puna është e tillë, ndonjëherë kërkohet edhe ashpërsi, por në ditë e përditshme nuk është si jam ashtu. Tash jemi në prag të zgjedhjeve. A do të kandidoni përsëri për deputete? Nuk e kemi vendos ende listën e deputetëve, por jam e sigurt se do jam prapë në listën kandiduese. Unë mendoj se Lidhja Demokratike e Kosovës kësaj radhe ka nevojë për të gjithë njerëz të vetë. Është një opinion i krijuar pa të drejtë për Lidhjen Demokratike të Kosovës, prandaj unë mendoj se unë dhe të gjithë bashkëveprimtarët e kolegët e aktivistat e Lidhjes Demokratike të Kosovës do të mobilizohemi posa të shpallet tashmë vendimin nga gjykata kushtetuese, edhe do të punojmë shumë me përkushtim që vërtet Lidhja Demokratike e Kosovës e radhitit e para, sepse mendoj unë përveç garët që bëhët se cili subjekt politik garë në bënë për të qeverisë vendin, unë e thomë shumë sinqeritet dhe bindje që Kosova është e sigurt vetëm atëherë kur është në qeverisë në Lidhjes Demokratike e Kosovës. Pse?
E keni thonë këtë edhe më herët. Po, edhe thom gjithmonë për shumë arsye, sepse nëse dojmë dokumentu çdo proces, duke fillu pikrisht nga viti 89, e deri sot, shumë i rëndësishëm për vendin kur nuk ka mujtë mu vendos në të mirë në Kosovës, po a lidhën demokratikë të Kosovës. Sot e shofim, fatbarsisht ka parti shqiptare politike mjaft, edhe nuk po e them sa për ta thënë, por Lidhja Demokratike e Kosovës e ka tashmë një provoj, është partia e parë politike demokratike në Kosovë, ka traditë, ka provoj. Megjithatë, jemi në garë me këto parti që jemi. Por me Lidhjen Demokratike të Kosovës bëhet një mënyrë e politikës e saktë, pa korrupsion, pa krim të organizuar, edhe duke u bazuar gjithmonë në ligjet që i kemi bërë vetë. Kjo duket shumë shpesh pak byrokratike. Sepse ju jeni dëshmitarë që qeveritë të caktuara krenohen që janë shumë të shpejtë, i kryjnë punët shpejtë, vendosin shpejtë, por gjithçka që ka bëhet në atë mënyrë është jo ligjore, jo kushtetuese. Ne na obligojnë ligjet dhe kushtetuta e vendit që ti përmbushin gjitha procedurat. Dhe prandaj Lidhja Demokratike e Kosovës është e tillë, e cila çdo veprim të saj e merë duke u bazu në ligjet që i kemi bërë vetë, në kushtetutën e vendit, në pasërtin e saj, në provojën e saj dhe me përgjegjësinë që vërtet e ka nuk diskutohet. Unë nuk them se Lidhja Demokratike e Kosovës është perfekt, sepse asgjën këtë botë nuk ka perfekt, por në raport me këto parti politike që jemi në garë apo në arenën politike në Kosovë, ne jemi shumë larg tyre në çdo veprim. Prandaj unë e shoh gjithmonë Kosovën të sigurt kur vërtet është në qeverisë e Lidhja Demokratike e Kosovës, siç është vetëm për këta 6 muaj. Do thon vetëm për 6 muaj. Kosova mbrinim i hap dyrt, të cilat u mbyllen për një vit më parë, e pastaj edhe me qeverisën që ishim ne në bashkëqeverisje, u mbyllen të gjitha portat e miqve, se lëremo faktorin ndërkombëtar, u mbyllen. Pastaj ishte një menaxhim i kësaj pandemie në mënyrë krejt jo kushtetuese, pa nevojë. U bëshin gjëra që s'kishin nevojë më bëhë, dhe më thonë, ne kemi ligjet dhe kemi kushtetuese që duhet të respektojmë dhe duhet të jemi shembull për çdo qytetar se nuk mund të kalojmë këtu. Dhe këto gjëra ndodhen. Pastaj ndodhi si ndodhi që urzu ajo qeveri dhe ne Lidhja Demokratike e Kosovës e mori. Po, besa të gjatë heshtjes LDK-s ka pas raste më shumë. Po prandaj, jo që ka pas më shumë, s'ka pas raste më shumë, po kemi qenë mas mirë, jo në region, po dhe më gjerë. Ju thoni se keni menaxhu pandeminë në Shqipëri. Po, sepse në kohën e qeverisë Kurti ka qenë mbyllje totale. Po. Asnjë veprimtari, domethënë ka qenë tërsisht jeta e kufizuar vetëm për të shkuar drejt mjeku ose për dalë me bligjarët ushqimore. Keni harru. Ndërsa tash jemi të hapur. Edhe me më shumë raste. Më shumë raste, po krahasu me regionin jemi më së miri. Dhe këta na kanë pranuar botërisht. Prandaj na duhet më mësu mi a pranu sukseset njëri tjetit, sepse na i bëjmë mirë vetë vetës. Pandemia është menaxhu shumë mirë, dhe ekonomia e vendit, për kundër që ne kemi humbë shumë ditë me votu një ligjë që ishte për rimëkëmbje ekonomike, që opozita nuk na bashkuaj, dhe sa lista serbe na bojkotante, na shantazhante, edhe ne nuk mund t'i bënim gjartë një vota, dhe ai ligju vonu shumë. Për kundër asaj, deri tani kanë hyrë mbi 300 milion ndihmë në ekonominë e vendit. Pastaj është edhe trusti me cilën u mundsu tash për tip të rjek qytetarët edhe këto mjete. Pra janë bërë veprime shumë të mira, të cilat edhe këto sa i përket aspekt ekonomik janë të pranuara ndërkombëtarisht, është pakoja më e mira në region. Përkundër fuqisë ekonomike tonë, do të thonë ne vërtet jemi shtet i varfër, por në kuadër të këtij buxheti që e kemi, në kuadër këtyre mundësive që i kemi, ne kemi marrë të gjitha veprimet edhe të gjitha kanë qenë në shërbim të qytetarëve dhe ekonomisë në përgjithësi të vendit. Prandaj, duke mos shkel mbi asnjë parim ligjor dhe kushtetues. Prandaj kjo ndoshta edhe duke përfunduar sot, ndoshta besoj unë, nuk e di tash a do vonohet vendimi i gjykatës kushtetuese për të shkuar në zgjedhje, por sot e kishim seancën e fundit, me të cilën e kurorzuam, mund të them, këtë vit apo filluam vitin e ri 2021, dhe ne arritëm që Republika e Kosovës, ushtria e Republikës Kosovës, të jetë pjesë e ushtrisë amerikane,
për të marrë pjesë në misionet paqësore në botë. Dhe kjo është një sukses, një rezultat shumë i madh, edhe kjo duhet të pajtohen gjithë kundërshtarët politik, se nuk do kishtë mund të mu bo një gjë e tillë, pa e pas një besim, një seriozitet, qoftë në qeverinë përgjithësi, por në kryeministrin e veçantë. Dhe këtë duhet ta pranojnë që të gjithë, sepse gjithë kjo punë është bërë vetëm për 6 muaj. Edhe pra i kemi fituar prap besimin e miqve edhe faktorit ndërkombëtar në përgjithësi, siç ishte vetë takimi në Washington, në zyrën në valet e presidentit, edhe siç është sot seanca me të cilën ne i bashkohemi ushtrisë më të fuqishme në botë, edhe përkundër sfidave dhe përkundër specifikave që i ka shteti i unë Kosova, që ne ende nuk kemi as pjesë e bashkisë evropiane për shumë shkaqe politike, dialogut me Serbinë dhe njoja edhe nga 5 vendet e bashkisë evropiane. Megjithatë, shtetet e bashkuara, po në këtë procese ka qenë përfshirë edhe LDK-ja. Natyrisht gjithmonë ka qenë, por unë po them kur LDK-ja është në krye të shtetit, kur LDK-ja ka qeverisjen, ka suksese dhe rezultate të pamohueshme. Dhe gjithmonë në atë moment, në atë kohë kur LDK-ja qeverisë, Kosova është e sigurt. Këta mund ta them me shumë përgjegjësi. Pra, serioziteti, besimi në lidhjen demokratike të Kosovës apo në qeverinë e udhëheqën nga lidhja demokratike të Kosovës, janë këto rezultate. 6 muaj janë, vetëm 6 muaj. Pandemia është menaxhuar në mënyrë të mrekullueshme. Ekonomia veç është sponsorizuar dhe do të shpërndahen prapë njëjtë tashmë ligjin veç që është hin fuqi. Ushtria sot është një hap tepër i fuqishëm, ne po bashkohemi edhe njëherë po them një ushtri më të fuqishme në botë për të marrë pjesë në të gjitha misionet paqësore në botë dhe kjo është sukses e rezultati i madh. Edhe po shkojmë në zgjedhje, të shpresim sovranin. E thatë më herët se LDK do të dalë partia e parë në këto zgjedhje. Kush e thot këtë, a e keni bërë ndonjë sondazh apo jo? Jo, faktikisht ne nuk kemi bërë sondazh. Unë po e them kështu tash nga korrekcia, çdo parti politike pretendon dhe punon me dalë e para, por ne kemi mundësit, jo të gjitha i kanë mundësit me dalë e para, cilat janë në garë politike, ndërsa ne kemi mundësit dhe duhet punojmë. Për kundër vështërsive shumë të mdoja që janë në këtë proces zgjedhor, si që dim të gjithë, ne kemi një pandemi që tash për tash është në momente jo të mira e shpërndarës, pra pikrisht edhe për këtë arsye ne kemi dhënë pushim deri në datën 18 edhe fëmijëve dhe shkolla pra i kemi mbyll sepse situata nuk ka qenë e mirë. Megjithatë, zgjedhjet janë në prag, edhe nuk do të jetë lehtë, por ne duke u bazuar në strukturat që i kemi të shtrirë në tërë Republikën e Kosovës dhe duke u bazuar në provojën tonë, sukseset tona, unë besoj shumë dhe duhet punojmë me aq mundësi që kemi. Unë shpresoj shumë që do të jemi partia e parë politike. Pse kandiduat prapë zotin Hoti për kryeministër? Zoti Hoti kemi pas të drejtë zotin, jo vetëm të drejtë, ndoshta edhe obligim që t'i japim mundësinë që t'i vazhdoj punët cilat i ka nisë. Edhe po ju them shumë sinqerisht, atë që e thash më herët, tashi po ndërlidhen drejt për drejt me profilin e zotit Hoti. Kosova ishtë dashtë të ndijet me fat që ka një personalitet të tillë, i cili ka një profil të tillë për një ekonomisti me provoj edhe shumë i aftë. Po, ne edhim se i ka humbur zgjedhjet njëherë, zoti Hoti. Zoti Hoti, që i ka humbur zgjedhjet, zoti Hoti ka qenë kandidat edhe njëherë, faktikisht vitin 2014, nëse nuk besoj. 17. 17, po. Dhe kur ne kemi dalë prej koalicionit me PDK. Dhe ne kemi qitë kandidat zotin Hoti, kemi pas një ndoshta një atmosferë jo të mirë nga elektorati jonë, sepse elektorati jonë nuk ka pranua, po nuk ka pas dëshirë që ne të bëjmë koalicionit me PDK. Për kundër kësaj, në atë kohë ne kemi pas 28 deputet. Kemi pas vota ma pak, por me përqindje kemi qenë njajtë se kur ishim në zilet e fundit faktikisht, 6 tetorit. Edhe tani na mendojmë se zotin Hoti duhet të dali para qytetarëve të Republikës Kosovës, t'ju shpjegoj për punë që i ka bërë, edhe t'ju premtoj që vërtet ne mund të dali me lidhën demokratikë Kosovës dhe me zotin Hoti, ne mund të përballojmë gjendjen e vështirë ekonomike që është kriju si pasojë e pandemisë, dhe ne mund të menaxhojmë pandeminë, edhe ne mund të
menaxhojmë dialogun me Serbinë dhe ne mund të vazhdojmë rrugën ose punë të gjitha në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar në mënyrë të veçantë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zonja Gaxhiri, a e ka dëmtuar në këto zgjedhje LDK-n largimi Vjosa Osmanit nga partia? LDK-n ose çdo parti politike e dëmton çdo person ose personalitet sidomos që largohet. Kjo nuk don diskutim, por profilet e tilla si Vjosa Osmani apo të gjithë nezërtarët që jemi aty, natyrisht që kanë peshën e vet, por njëkohësisht edhe rrugtimin e vet. Ne askush nuk mund të na imponoj aty qoftë të rrim apo të shkojmë. Detyra jonë është që në qoftë se nuk pajtohemi me gjërat e caktuara në vetë subjektin politik, të punojmë, të bashkëpunojmë, të lobojmë dhe të jemi dominancë për të ndryshuar çështjet e caktuar. Kjo është mënyra për të punuar në një subjekt politik e cila faktikisht e njëjtë është gati edhe në vetë shtetin. Prandaj, ju tash e dini mu është krijuar një ndoshta përplasje, ta quaj kështu ose pak knaqësi e zonjës Osmani me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Unë mendoj edhe sot, edhe gjithmonë kom thënë, se Vjosa Osmani është ngutur, është dashur tjetër aty, kemi qenë miq, koleg, shok, dhe kemi mujtë me vazhdu. Gjithçka në rrugtim e sipër ndryshon me kohën, por sidomos në parti politike ne duhet të mësohemi se mendimi duhet jetë i lirë dhe duhet të kemi të drejtë edhe të shprehemi. Por në atë moment që merren vendimet me shumicë në organet e partisë, ne duhet pajtohemi. Nuk ka zgjidhje tjetër. Dhe prap rruga vazhdon, ti mund të punosh, të lobosh, që të fuqizohet mendimi yt, por ndryshe nuk funksionon. Kështu që mua më vjen keq që nuk është zonja Osmani me ne dhe mua më vjen keq që zonja Osmani nuk ka arrit ta vlerësoj respektin që i kemi pas ne të gjithë për zonjën Osmani, mbështetjen që ajo ka pas nga gjithë neve. Edhe unë jam shumë e sigurt që Vjosa Osmani nuk do të jetë askund më mirë se në mesin tonë. Edhe kjo nuk më vjen mirë, por tek fundi fundit kjo është zgjedhja e saj. Ambesa, a do të qeverisni përsëri me vetvendosjen? Tashmë nuk do të themi se jo, nuk do të qeverisim me këtë parti apo me atë parti. Faktikisht Lidha Demokratike e Kosovës nuk ka më asnjë parti politike në Kosovë me të cilën nuk ka bërë koalicion. Unë mendoj tashmë se për të gjitha partitë politike duhet të jetë gara, cila është partia më e hapur edhe që ka më shumë aftësi për bashkëpunime. Kjo duhet të jetë tashmë në programet tona ose në punët e sipër tona, për arsye se ne kemi pa që asnjë parti politike vetëm nuk mundet. Edhe me vetë sistemin... Do të thotë s'ka më vija të kuqe. Jo, nuk mund të ketë vija të kuqe, sepse veç kush don të mashtroj opinionin, se askush vetëm nuk mund të udhëheqë Republikën e Kosovës, pra duhet dy e më shumë parti shqiptare plus minoritetet cilat janë bazë kushtetutës gjithmonë aty. Edhe kështu që ne nuk kemi nevojë më të themi, asë besoj unë nuk ish dash të themi se nuk do të bëjmë me këtë parti apo parti koalicion, por të gjitha partitë politike duhet vërtet të pjekën tashmë politikisht dhe duhet të kenë parime dhe marveshet kur bëhen, ato duhet të respektohen. Sepse të këfundi fund politikë, postulati kryesor është fjala, dhe natyrisht marveshet politike. Dhe më ato shpeshën të pashkruara, por janë shumë atë rëndësishme se sa kur shkruhen. Nëse vërtet nuk ekziston besimi në mes të partive, atëherë gjithçka mund të shembet ose nuk funksionon. Tashin e jemi në garë që të gjithë, do të shofim kush do të dali pari për të marë përgjësin, edhe ne qofë në qeverisje, qofë në opozit, do jemi kjo LDK-ja që jemi gjithmonë në shërbim të vendit. A jeni të gatshëm të shkoni në opozit? Nuk diskutohet, ata nuk e vendos asnjë subjekt politik, ata e vendos sovrani, ku do që na vendos sovrani, aty do të jemi, po ku do qofshim, qofë pozit, qofë opozit, ne do të jemi gjithmonë në shërbim të vendit, sepse mos të harrojmë, edhe opozita ka shumë përgjegjësi. Edhe në qofë se një opozit konstruktive, po thëmë nëse është konstruktive, dhe është aty për të shërby vendit, gjithmonë qeverisja ose
proceset e vendit shkojnë më mirë e më shpejt. Dhe çfarë do qeveria të jetë, qoftë edhe me 80 vota, kur opozita nuk është konstruktive, shumë gjëra ngecin edhe shumë gjëra vonohen e këto janë gjithmonë dëm të vendit. Zonja Gaxherri, ju falenderoj shumë për intervistën. Ju lutem, falenderit juve. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra për sonte, e deri javën tjetër ju mos harroni të na ndiqni në kanalin Insideri TV në YouTube dhe në Facebook. Mirëmbesje.